është një debat që është ndesur këto në politikën, sidomos në politikën britanike, por edhe në absolutisht në organizata jo vetëm prurëse, jo qeveritare që merren me problemet e drogës për të rinjtë dhe padyshim qeveria britanike është përgjigjur sidomos interesimit të prindve të rinjve nga moshat ndoshta 16 deri 24 vjeç në përgjithësi që është parë një konsum i jashtëzakonshëm i kësaj i shuhet gazi si qeshurit. Po, oksidi azotit. Okej, avokat, do rikthehem tek ju, por fillimisht dua kontributin e mjekut që kam në studio. Doktor, për çfarë bëhet fjalë? Çfarë është oksidi azotit? A është drog? A quhet drog? A është një lëndë rrezikshme? Sa rrezikshme është ajo? Çfarë efekti shef? Afat gjatë dhe afat mesëm? Atëherë Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk e klasifikon si substancë drogë, po themi, apo që të qapi varësi. Është konsideruar si një përbërje e dëmshme për shëndetin. Mbase, mund themi është shumë e dëmshme për shëndetin dhe kryesisht dëmton në mushkërit, trurin dhe zemrën. Këto dëme mund të shkojnë deri në vdekjen e pacientit gjatë konsumimit të kësaj substance. Megjithatë, metullumbace nuk është e thënë tjetër vetëm oksidi azotit. Metullumbace mund kemi edhe substanca të tjera droga të gasta. Dhe më i zakonshmi faktikisht është heliumi, i cili klasifikohet drog. Pra njihen shumë njerëz në botë dhe meqense kemi edhe doktorin nga Anglia, shumë pacient bëjnë varësi nga heliumi. Nërsa oksidi azotit është tepër i dëmshëm për shëndetin dhe një përdorues i shpesht i rregullt i kësaj fillon dhe përpara se të bëhet vartës ka probleme shëndetësore serioze për sa i përket organeve që përmenda më lart, domethënë mushkëriz, zemrës dhe trurit. Cila është zgjatja e konsumimit përpara se të kesh këto efekte? Përgjithsisht këto janë ambiente festive, përgjithsisht. Jo, sa kohë duhet ta përdorosh që të kesh këto probleme apo janë të njëjta? Është individu. Për çfarë më pyetët? Për pasojat, pra, sa vjet duhet ta përdorë, sa ditë duhet ta përdorë që ti të bëhesh pacient pastaj, të kesh këto probleme në mushkërinë. Të gjitha substancat e gasta bëjnë që të shkëpusin oksigjenin nga gjaku, pra trupi mos të furnizohet me oksigjen, po të furnizohet me substancën së cilën ti po thith. Pra është asfiksia ajo që jep këtë momentin e parë të euforisë që kanë këto pacientët në po flas në përgjithësi, po të hymë pasaj në element të veçante, oksidi azotit për shembull, ai dëmton rruzën e kuqe të gjakut, hemoglobinën, pra heq oksigjenin dhe futet në rruzën e kuqe, ai nuk është më oksid azoti, është dioksid dhe është tepër helmues për organizmin e njerëzit. Por në sasi të vogla ai prandaj quhet gazi i së qeshurës, sepse pacienti bëhet tejet euforik, ka reagime të cilat njerëzit janë prezent i jep humor, jep qeshur, sepse janë reagime jo normale, me një mungesë të koordinimit, me ngadonjëherë dhe humbje të vetdijes, siç e pam edhe në insertin që ju tregua të asaj vajzës e cila u rrëzua. Por mund të ndodhi edhe vdekja e personit. Qesh, doktor, qesh mirë ku qesh i fundit. Më duket ai që qesh në fund është thjesht ai që e shpërndan, që ka fitime se gjithë të tjerët, me sa duket do të qajnë. Ju thoni, është rrezikshme çon deri në vdekje të njeriu, po ndërkohë ne shohim që tregtohet në vende publike, pra nuk është e valishme ose nuk ndalohet përdorimi dhe tregtimi. Duke mos u klasifikuar si lëndë narkotike, pra ajo nuk ka ligj që ta pengoj këtë. E vetmja mënyrë e cila mund të realizohet këtë janë sigurisht kontrollet të tjera, mbase jo shëndetësore, organet të tjera, të cilat duhet merren me këto substanca. Keni patur persona që kanë ardhur në spital për shkak të përdorimit të drogërave me tullumbace? Në përvojën time, domethënë shumë vjeçare, kohët e fundit mund kemi pas 1-2 raste në vit. Por ama s'është e thënë që tek ne të vinë përdorusit, tek ne vinë ato të cilët kanë probleme shëndetësore. Dhe se sa është numri i tyre, domethënë në pozicionin ku sigurisht nuk mund thuhet nga spitali. Jo, ajo që pyesja është sigurisht ato që kanë probleme dhe drejtohen spitalit. Por nuk kanë qenë raste të rënda. Domethënë kanë qenë raste të menaxhueshme që në urgjencë.
Me probleme kardiake, probleme të mushkëris, apo të gjitha bashk? Të gjitha bashk. Të gjitha bashk, okay. Ferhati, çfarë dim, çfarë moshe janë përdoruesit e tullumbacave? Pse është, sa shmimi saj, pse duke sikur është përhapur më shumë në këto momente, pse flitet kaq shumë? Apo thjesht është TikToku që po i bën marketingu dhe gjithmonë ka ekzistuar? Si qëndronë çështja? Në fakt, si pas informacioneve, kjo lloj droge nëse mund të cilësohet e tjilë, sepse nuk ka një përkufizim ligjor, dhe aktualisht ne flasim fakt dhe për shkak të ekspozimit të atyre videove, por dhe operacionit fundit, është ngritur një grup punë dhe nga policia, me disa ekspert, pikërisht për të parë mënyrën se si mund të ndalohet. Unë besoj që nuk është nevojshëm, sepse mund të ndalohet shumë kollaj, mendoj, sepse ky lloj medikamenti, që është për qëllime mjekësore, dihet se kush persona mund ta marrë. Kështu që ti mund të shkosh tek mjekët privat, nuk e di, në shtet, pra nga rrjedh kjo lloj lëndë e cila është mjekësore që më pas përdoret si drogë. Megjithatë, ndoshta kjo do të kërkojë propozime ligjore, ndërhyrje në manuale, nuk e di se çfarë. Është një tullumbace e cila tregtohet 3 deri në 5000 lekë të vjetra. Unë fakt personalisht ka disa vite që e kam hasur në disa lokale që njihen si lounge apo për shisha, pra nargjile që frekuentohen, por nuk e kanë ditur realisht çfarë është, edhe pse e kam parë, nuk më ka bërë përshtypje, kam menduar që është diçka e lishme, por që realisht nuk kam patur kurrëse për ta provuar, krahas nargjileve, e cila është një duhan në formën e avullit. Krahas tyre tullumbacave, unë nuk t'ju flas, doja fakt ta pyesja pikërisht doktorin nëse ka raste për ketaminën, sepse kam informacione që po përdoret edhe ketamina si drogë, e cila më rezulton që është edhe kjo një medikament mjekësor, qetësues për kafshët, i cili në forma marrje në dozat vogla, pra pikërisht si oksidi azotit, mund të shkaktoj këto simptoma. Dhe në rastin e ketaminës, për shembull, është një medikament mjekësor që mund ta marrin vetëm veterinari. Shkote vetë, pra drogën po e shesin veterinari në të rast, ose oksidin e azotit, po na e tregtojnë mjekët që më pas kalon për qëllime të tilla. Jo për ketaminën jam shumë interesuar realisht. Për ketaminën se ngritej një pyetje të parë që ka dhënë me oksidin e azotit. Është medikament, përdoret për të kuruar çfarë dhe kush e tregton? Jo, përgjithsisht përdoret në reanimacionet spitalore, pra në rastin e përdorimit mjekësor është vetëm spitalor. Pra dalja e tij në tregun jashtë spitalor, domethënë nuk mund të prononcohen për asnjë lloj mënyre se si. Po, në spital për çfarë përdoret? E përdor animacioni për ndërhyrje të terapive intensive, kur shikohet e arsyeshëm, për balancimin e oksigjenit edhe dioksidit karbonit. E kuptoj, e kuptoj. Pra, tregtimi jashtë spitaleve ju po thoni që është i paparashikuar në ligj, ka vakum ligjor. Atëherë unë duhet t'ju jap një përgjigje të tillë. Çdo gjë bëhet helm. Varet nga doza. Disa substanca, si po për ketaminën apo për oksidin azotit, nëse ajo nuk jipet në dozat e caktuara nga personat e duhur, pra në rastin konkret mjekët, atëherë kjo bëhet e dëmshme për organizmin e njeriut. Ketamina është një medikament për përdorim veterinar, pra përdoret për të trajtuar kafshët. Shumë përdorus të heroinës, po themi, për të marrë efektet të ngjashme me heroinën, por duke qenë që është shumë e lirë, kemi pas disa raste të përdorimit të saj. Por ajo është jashtëzakonisht më rrezikshme për jetën, jo për varësinë. Varësi japin njësoj. Por për jetën e përdorusit, ketamina është shumë herë më agresive se sa një heroina apo në opiat tjetër. Sa çmimi këtyre tullumbacave më the 3 deri në 5000 lekë apo vjetra? Të vjetra, të vjetra, po është një çmim aksesibël për gjithë. Çmim do thoja shumë i vogël që relativisht edhe moshat e vogla të cilët po themi nuk kanë shumë para nduar apo marrin pak para nga familjet ku shkojnë në shkollë, automatikisht po themi kanë mundësi që ta blejnë ose kur bëhen 2-3 shok, 2-3 adoleshent, pra e krijojnë mundësinë. Me grupe deri në 5 mëngjesit ajo shpresë menaxheria e atij lokale tha deri në 5 mëngjesit kemi vinë me grupe. Jo, në fakt, kjo fatura është ajo shperë, më thënë, ka dhe një titull, nuk e di nëse është fatura të ademore reale me nip të tjerë, por titullu, grupi është... Grupi përdorusve të tullumbacëve është shumë i vogël për arsye sepse efekti ne ka shumë të shkurtër, por ka rrezikshmëri shumë të madhe për sa i përket shëndetit dhe
mund themi, duhet ta nënvizojmë mase, tek fëmijët mund tjetë edhe fatal. Kikia, se në TikTok, në TikTok ka disa faqe që e shetë,